Para disa ditësh në televizionin Adrianet, u sol fati një familje të varfër të papunë që mbijeton të në ishkën e në Durrësit, falë mëshirës së fqinjeve, në një banes të dhënë përkësish falas në përdorim nga një mikiti. Familja ishte në gjendje të rëndë ekonomike me dy fëmijë e papunë dhe pa shpresë për të gjetur një punë serioze. Pasi kanë ndjekur lajmin në televizionin Adrianet, Raimonda Haxhia, presidente e shoqatës në mbrojtje të shtresave vulnerabël, ka shkuar në banesën e shkëlqimsinës me ndihmë ushqimore dhe lodra për fëmijë me qëllim që t'ia zbusë edhe pak situatën e rëndë ku ata ndodhen sot, duke premtuar për t'i ndihmuar edhe më pas. Unë përfaqësoj shoqatën kombëtare mbështetje të grupeve vulnerabile për gjithë Shqipërinë. Shoqata jonë është e re, prej një viti gjysmë që është ngritur me një grup shoqëror shumë të mirë. Është e përhapur në gjithë degët e Shqipërisë aktualisht, nëse po pam kontaktin në Adria TV. Mi mik joni i shoqatës si përheshëm që jeton në Gjermani, një migrant i cili nuk duhet të prodhoncohet. Solli disa të ardhurë për familjen e shkëlqimit. Edhe shohim tani pas ne do bëjmë një sensibilizim më të madh për familjen e shkëlqimit, meqë edhe banesa nuk është e tyre. Do Zoti do bëjmë diçka më të madhe për familje, e cila me vërtet ka shumë nevojë. Ndërsa familjarët që ndodhen në gjendje të vështirë ekonomike kanë falëndëruar përzemërsisht për këtë ndihmë të dhënë. Unë ja di për faleminderit që kanë ndihmu, edhe vetëm kërkohet një moment të kemë vetëm një shtëpi, asgjë tjetër. Jam shumë i gëzuar pse se në radhë parë u bë shefi kalamajve. Falënderoj shoqatën e Raimondës edhe të mikut të Raimondës. Në këtë rajon të banuar me të ardhur nga zona të ndryshme të vendit ka shumë probleme. Nëpërmjet sensibilizimit të opinionit nga televizioni Adrianet janë ndihmuar me 10 familje në gjendje të varfër.